بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يبوي محمد الله جل وعلا سلامة درغوي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فميل أستي شوفتي أجل تيرو تتبصون روغن تي ديرن دي تنجوكيمي واجدون من أسر ملين الله تزوجل Spjegujem librin, fragmente nga jetën e tabienve radiallahu ta'ala anhum e gjmajin, e që sot keme folë për një njëri shumë të madhë në historinë islame, që besoj aji cili ka pak stajh në islam duhet me ditë emrin e ti, për shkak se kalon një historinë mjaft do me thonësët i islamit, bëhet fjallë për Hasan al-Basriun radiallahu ta'ala anhu, një njëri te për i madhë që besoj asë një për juve, ndoshta nuk i ka i kamri këti njëri ju të manë. El Hasan el Basriu, apo Hasan el Basriu, radiallahu ta'ala anhu, ka lindë në Medine, Medine në pejgamberit alayhi salatu wassalam, nana ti ka pasamin Khairatu, ndërsa baba i ti Jesari, Hasan ibn Jesari, radiallahu ta'ala anhu, nana ti ka qenë robresh e Ummu Selemes, Ummu Seleme ka qenë nana e besimtarve, apo hindu bintu Suhejlin, vajza Suhejlin, nana e besimtarve, gruja për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Kur ka lindu, më thonë, Hasan el Basriu ka shku dhe e ka martë prej shpijës vetë, dhe më thonë edhe e ka qutë shpija për nga merit aleyhi sallatu wasallam me jetue dhe me kalu një kohët periud gjatë, dhe më thonë të jetës e ti. Hasan el Basriu është edukue nga Ummu Seleme, është eduku nga gratë e pejgamberit, nanat e besimtarve, radiallahu anhunna ajma'in. Sa që e thot Hasan el Basriu, kum kalu në për dhomat e nanave të besimtarve, gratë e pejgamberit e islam duke u kapë në për drunat e tavanit, kur ka qenë fëmi, dhe më thonë, është eduku në frymë të shumë të madhe, në frymë shumë islame. Sa që kur ushtar nana e vetë, i ka thonë, Ummu Seleme, a e ke lanë emnin? Ka thonë, jo, thëtë se të kumpri ty mi alon emnin. Atër thëtë me emnin Allahut, për alon emnin El Hasan. Hasan, dhe më thonë, ja ka alon emnin Ummu Seleme. Nana e besimtarve. Gruja për nga mirit, a.s. është ajo e cilë e ka quajt Hasan, dhe më thonë, Hasan el Basriun. Ka se njeri që është linë Medine. është eduku në frymë matë madhët islame. Jo vëdum kaqë. Ka se Ummu Seleme ka qenë nan e ti edhe nga qumshti. Thonë, edhe ka qenë nanë e besimtarëve për ta, po edhe ka qenë nanë nga qumshti, sepse nana e ti i Khairatu, kur ka dalë shpesh, dhe më thonë, edhe ka pas pun, i ka dhonë gjinë nana e besimtarëve Ummu Seleme. Dhe më thonë, është njeri që është duku një frymë shumë të madhe. Dhe më thonë, kam sun prej, i ka arrit, dhe më thonë, moshën 2 vjeqare, kur ka vdek, Omeri radiallahu, ka qenë moshën 2 vjeqare. E ka arrit Othman ibn Affanin, kam sun prej ti shumë. Kam su prej Aliut, radiallahu ta'ala anhu, prej Ebu Musa al-Shariut, prej Abdullah ibn Omerit, prej Abdullah ibn Abbasit, prej Gjabir ibn Abdullahut, Enes ibn Malikut, e shumë sahabeve tjerë, kam su, dhe më thonë, dije Hasan al-Basriu, mirë po, e veçanta e ti është që e kalon gjurëm thelat e kjo Aliu, radiallahu anhu. Aliu në ka posë si urnek, për shkak se thëtë, i ka përqy shumë, dhe më thonë, ajo që ndryshmëria e madhe që ka posë në fejnë Allahot, Aliu radiallahu anhu, i badeti i ti, morali i ti, qëndrimi i ti ka përqy shumë, edhe fasaha, gramatika e ti, gjuha e ti, qartësimi i fes, i ka përqy shumë nga Aliu, sa që ka marë si urnek, edhe ka vazhdu, dhe më thonë, me posë si një model të madhe Aliu radiallahu ta'ala anhu, gjerë në moshën 14 vjeqare, ka qëndru në Medine. Sëpse që gjitha më herët ka jetu në shpijat e pejgamberit a.s. dhe në shpijat e Hasan ibn Thabitit, sëpse Hasan ibn Thabitit, baba i ti ka qenë punëtori i ti, dhe më thonë, Jesari. Moshën 14 vjeqare shpërngullet në Basra, familja e ti dhe prej këti momenti e merë langafën El Hasan el Basriu, pashtaj përshka këtelmi dhe dijes të madhe që ka posë. Jo sëpse ka lindë në Basra, jo sëpse është dhe më thonë rjedhimisht rjedh për i Basras, jo, sepse e thamë që ka linë në Medine, Hasan el Basriu. Në Basra, Gjamia ka qenë, dhe më thonë, Basra në atë ku ka qenë kalaja, ka lëthujse për i kalave matë mëdhaja të ilmit dijes islame. Gjamia e cila ka qenë në Basra të asikue, sahabët matë mëdhaj kanë dhonë derse edhe mësime në ta.
Hasan al Basriu ka qenë prej atyre njerëzve që i kanë ndjek mësimet non stop në këtë xhami dhe ka mësu prej Abdullah ibn Abbasit. Abdullah ibn Abbasit ka mësu atë shumë sa që e ka mësu tefsirin. Komplet tefsirin prej Abdullah ibn Abbasit. E ka mësu e hadithin e pejgamberit alayhisalatu wassalam. E ka mësu kiraetet e Kur'anit. Gjitha kiraetet i ka mësu prej, Abdullah ibn Abbasit. E ka mësu fiqhën, gjuhën arabe. E ka mësu edebin, kulturën arabe, kështu më rëndë. Ka qenë dhe më thonë, i lidhur shumë gjithashtu për Abdullah ibn Abbasin, deri sa e mërin kulminacionin e një dietari matë mëdhaj të asoj kohë. Sa që e zani i ti, emri i ti është përhapë shumë në botën islame. Sa që edhe khulefat asoj kohë, umerat, emirat asoj kohë, flasin për Hasan el Basrin, kush është ky njeri. Ka rrjedhë, më thonë se ka, pse, ka qenë dhe më thonë njeri, një djali një robit, thuët që gjithashtu se ka qenë i zi, e kështu më radhë. Njeri dhe më thonë që dija ka, e ka ngritë, ilmi, sinceriteti, feja Allah të zogjel. Sa që edhe khulefat folin për ta, kush është Hasan el Basriu, sa që e transmiton në ngjarë Khalid ibn Safwani. Thotë, kom qenë një ditë prej ditëve me Mesleme të ibn Abdul Melikun, ka qenë khalife, el Mesleme. Dhe po më thotë, Khalid ti e një mas miri, dhe më thonë, Hasan el Basriu, ada i thotë, ti më na i spjegu kush është Hasan el Basriu. Kë Khalid ibn Safwani thotë po, thotë, unë jam ai i cili e një mas miri Hasan el Basriu, sepse jam kojshiu i ti. Jëm njëri që prezentoj shumë në derset dhe mezhdiset e ti, dhe nuk ka dikush në Basra që e një mas miri, Hasan el Basri në sesan. I thët disa fjallë që ne i më të vërtet do të ndalmi në to, do të i meditojmë, do në zjermi do bitë në dhoja. Nuk të tregon për to që ka qenë i badet zima, nuk të tregon që ka bo asa gjerim shumë, nuk të tregon, për shka thët? Hasan el Basri thët është njëri që e mshefta e ti është e njëjtë sisa me ato që e shfaqë. Më thonë, ai kur ti e në mshefta është i njëjtë me ato që e shfaqë. Thot, fjala e ti është përputhje me veprën e ti. Fjala e ti që e thot është në përputhje me veprën e ti. Thot, kur urdhron për të mirë, është i pari që e bëth pranë. Kur ndalon nga e keqe, thot, është i pari që largohet prej saj. Thot, kur urdhron për të mirë, i pari. Kur ndalon nga e keqe, gjithashtu, i pari që largohet prej saj. Thot, është i panvarën prej njerëzve. Nuk ju lyb njerëzve, nuk është i varën prej njerëzve. Thot, edhe nuk i interesan ato që e kanë njerëzit në durë të tyne për pasonis. Ndërsa njerëzit të t'jën nevojli për ta. Njerëzit kanë nevoj për Hasan el Basriu. Për i pasonis ti ndështë, por edhe për i fedvave, për i dijes të ti. Tash kë Mesleme e thët një fjallë shumë të marë. Thët kejfe ja dyllu kao më nëfihim mithle el Hasan el Basri. Thët si ka mundësi me deviju një popull, kër në mesin e tyne thët është një njeri si kërse Hasan el Basri. Ska mundësi me deviju. Andaj vllazën dashëm do të ndalmi para se më shku të dobit, sola më shku histe dobit. Do ndalmi këto pika që i ka cek se janë shumë rëndësi për jetën tonë. Shumë rëndësi. Do të mos po cek se ka i badet shumë, s'po ke cek se ka xherim shumë. Ka namaz natë shumë këto më radh. Mirë po pi cek disa çështje që neve na prekin shumë. Edhe kanë të bëjnë me jetën tonë të mbrëmshme. Çka po thotë? E para, po thotë, e mshefta e tij është sikurse shfaqmja e tij. Hasan el Basriu që i devoqmi ka qenë, sikur që ka qenë me gjematin e ti, në gjamin e ti, jashtë, namazin e ti, në tregun e ti, që atë devoqmëri e ka posë kur ka qenë dhe unë vetë. Do shtë edhe ma shumë, edhe s'ka 200 fare që këta e ka posë ma shumë devoqmërin. Devoqmërin që e ka posë, si salant në e asë me familjarët e ti, e ka posë ma të pak se sa kur u shku në dhomën e gjumin dështë. Dhomën e gjumit e ka posë devoqmërin edhe ma të madhe me Allahun Gjellewa. Më thonë, kjo është shumë rëndësi për jetën e muslimanit. Më thonë, ato që ti e ki më sheft, dush me posë ma mirë se sa që e ki shfaqt. Më rezohë një gjarën e ditë, shumë interesant që lidhet me temën. Thotë që fse jeta jote kishte me qenë film, që fse jeta jote kishte me qenë film, a kishe posë guximin me shiku me gjithë antarët e familjes tonë. Që fse jeta jote e jemi aja ti tjetërit, kishte me qenë një film, sigur se filmat e Hollywoodit, edhe me fut në video dhe mi thonë familjarëve, o Luni, se tash pëkshin me jetën të prej filimi dheri në fund. A kish me pas guzimin të dhe unë për para familjarëve me shyri jetën të. Pesoj që shumë ish mi shgëny. Shumë ish mi shgëny. Andaj Hasan el Basriu jetën e ti të mshef të ka pasë më të mirë sësa ato që ju ka shfaqë para njerëzë. Sepse ju ka friksu dhe një fakët. Sepse kur ti shfaqë shumë i dëva që më gjami, shumë i dëva që më trek, shumë i dëva që më rrugë. Ndërsa, kur di e mshef, ti bën gjëna Allahot, kjo është një fakë, është me rajt vetën.
është me rrejt vetën, sepse Allahu Gjelle wa Ala, në gjykon qysh në një Allahu, jo që në një njerëzit. Në thonë, ki e parasysh këtë qështje? Se është shumë rëndësi që ti kur ti eshëm shef me Allahun, aty është ajo dëvëqmeria jo të me Allahun a Zogjel. Aty është ajo sa ti friksosh për i haramit, sa ti je që e nal e pëshin e kështu më ra. Dërsa për i thotë Hasan el Basriju ka se njëri që e më shefta e ti, gjithë ka qene përpothshme me atët që e ka shfaqë. E dyta, të thotë, fjala e ti është e përpothshmërit plop me veprën e ti. Nuk ka folë, vetëm se ka veprua që është. Sepse për ndryshe në roka e ti Kuranit, ja jo ledhina amenu, limet e kulune me le të falun. O, jo që gjeni besu, pse po e thoni atët që nuk e veprani. Kebro makten, indë Allah jenë të kulu me le të falun. Ta Allah është shumë gjë e madhe. Me thonë diçka dhe mos me vepru. Thonë, fjala e ti është ka qenë përbut shmëri plot me veprën e ti. Dhe me thonë, atë që e ka thonë edhe ka vepru, sa jim na gatshëm ato që e thojna edhe me vepru. Ato që ne e flasëm, ato që ne dhe jopëm këshil, ato që ne e shfaqëm për atjerve, sa e veprojna, sa jim që e praktikojmë, e kështu mëra. Thotë, kër i ka urdhru njerëzit për të miri, i pari ka qenë që ka vepru. I pari, kër i ka ndalu nga e keqja, i pari ka qenë që u largu. Jo me qenë prej atyre njerëzve, si kurse që ka dhonë për nga mera lësratu sëram në hadith, kër një njeri shkon në zjarë gjehnemit, vjen një njeri, prej njerëzve që është, qenë, është shfaqë shumë i dëvaqëm në dynja. Edhe djegën zjarë gjehnemit, bile ka në hadith, silët rrëth, rrëth në brendë shumë vetë, barë ku ti në gjehnem, sa që i dalin krejti djegën, silët rrëth ty në si kurse që silët gomari, rrëth strumbullarit apo mullarit ti. E ke pa gomarin kur, ta, kur e ngullë dhe e lidhë për një kuje, a i silët. Kështu silët thot një njerë në gjenem rrëth në brendshme trupi ti. Dhe i thuj në gjenem litë, po ti thot, as në ke urdhru për të mira, as në ka ndalu nga e keqja, thot po, ashtu është. Thot unë ju kum urdhru për të mirë, për se kum vepru vetë. Ju kum ndalu nga e keqja, për e kum vepru vetë. Thonë, shikone Hasan el Basriu, kër e ka urdru dikam për mirë, i pari ka qenë që ka vepru, por kër e ka ndalu nga e keqja, i pari ka qenë që e ka ndalu. Dhe më thonë, mjafton nga kjo ders për Hasan el Basriu, në asë gjëmës me marë, nga kjo ders, vetëm të pika janë shumë rëndësi për jetën tu. Andaj, kër ta urdhërish dikam për diçka, veproje i pari, edhe kër ta ndalësh, ndalëho i pari, sepse të rokë i hadithi për nga mele sënë Allah a.s. Gjithashtu, njerëzit është pavarësu prej njerëzve. Nuk i ka bezdis njerëzit. Nuk ka qenë apë atyri njerëzit që shkon pas pasunis të huje, pas njerëzve të huje, kështu mëra. Edhe nuk i ka interesu aja që ka e ka njerëzit ndorë. Kjo gjithashtu shumë më rëndësi për jetën tonë. Pse? Sepse kjo në djelë haset pas taj. Kur ti, thue filani pas ku ka bo pasunik, i ka dhonë Allahu risk, i ka dhonë Allahu bereqet, i ka dhonë Allahu pasuri, ty nuk do të me të interesu kjo qështi. Po du të me thonë, masha Allah, Allah e shpërbleft, Allah e qovë bereqet, Allah me barik vazid, o Allah, jep bereqet edhe shtoja, e jo me pas haset, pse aje pati edhe në sekon. Jo, sepse risko në dorë të Allah, je hep kunja dën aji. Më thonë, Hasan el Basriu, kësa ka pas këtë problem, s'ka qenë shumë interesu më që ka njerëzë në dorë. E ka falendru Allah në atë që e ka, edhe kështu vazhdo njëtë a muslimonit. Shumë më rëndësi, pikë më rëndësi që shumë e muslimonit shalën sot në ta. Pse dikuj Allah e Azzajel i e bereqet në davet, pse dikujt Allah subhanu e tali i ka dhonë bereqet në më thonë dije, i ka dhonë bereqet familje, i ka dhonë bereqet në pasuni, i ka dhonë bereqet shumë qështje, dikush bon hased edhe ja ka smirë, donë që me ju largu ajo e mirë edhe mira këtina. Kjo është hased, kjo është prishje e zemrës, që nuk e ka pas Hasan el Basriu, që nuk du të kemë edhe ne, sepse këta e në rënek për neve që nesë i bojmë për ditë. Dërsa kjo njeri pas taj në fund, që ka thot, dhe më thonë, shumë një fjallë madhe, thot mesleme, thot një popull që ka olema djetar, njerë, si kur Hasan el Basriu, mos të tut një që devijojnë edhe prishin e po. Pse? Sepse këta e njerë që jo të zoj njerëzit me amnin Allah të zogje. Këta e njerëz, olema, rabbenijin, që ja kanë frikën zotit gjellë vanë, edhe vazhdojnë, domethënë, me spjegu dinin e Allahut, edhe më të vërtetë ashtu është. Një popull që ekziston njerëz sikur se Hasan al-Basriu, më të vërtetë është vështirë që ata të devijojnë totalisht sepse dija që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala nuk i lën, domethënë, nuk i lën ka devijimi. Gjithashtu ky njeri ka qenë prej njerëzve që nuk i ka interesu fort pushteti, edhe pse ka pas shumë, domethënë, takime me pushtetar. Pasi që vdes Omer ibn Abdulazizi radiallahu ta'ala anhu,
pushtetin e merr Jezid ibn Abdul Meliku, Jezidi e merr pushtetin, dhe në Irak ka qenë Haxhaxhi pushtetar. Haxhaxhi ibn Yusuf. Haxhaxhi ibn Yusuf e dini për mirë sërinë e tina, dhe më thonë ka qenë njerit që ka bo zëllëm shumë dhe muslimanve, ka vrallë e sahabët për nga merit, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe i pari që ka qenë për i kundështarve matë më dhajti, ka qenë Hasan al-Basriju. Thot Haxhaxhi e ka maru një shtëpi, një palat për vete, e ka maru e në mes Kufës edhe Basras, dhe i ka thirë popullin kur ta bën prerin e shiritit, si kurse ta që i thojnë, me bo doa për shpinë e ti, sepse po heni njeri i madhë, prisi Irakut, po heni do më dhonë shpinë, dhe ta shemi thirë njerëzit me bo doa për ta. Hasan al-Basriju e ka shfridzu këtë rast. Ka shku i ka bo njerëzve davet, ka thonë tu të gjel, i ka përkujtu për ahiret, i ka përkujtu për gjenet, për gjehnem, edhe ju ka thonë, o njerëz, vëllahi, kjo e ka maru këtë shpi, peshomja, faraoni ka pas maru edhe matë ndhaja. Po Allahu Azza wa Jalla ka shkatru faraonin edhe gjithë pasurinë e tij edhe gjithë ato që i ka ndërtu. Andaj thotë mirë për Haxhaxhin, mirë thotë për Haxhaxhin i cili thotë banorët e qiellit thotë i ka shtime urrejt dhe banorët e tokës thotë e kanë mashtru. E kanë mashtru banorët e tokës të vinajt për mas të jarej shpinën, të i buri ma, të i buri mirë. Dhe ka fillu me e kundështu e ashpër këtë që e ka bo me pasurinë muslimanve, sa që njoni prej atyre që ka qenë afërti, ka thonë, uaj, bësaide ka pas kënjen. Ka thonë, a jetu e ditë për kënjen të full. Ka përdi që ja gjazit pret. Gjazit vretaj. Ka thonë, vëllahi, thotë, ne e kemë marë amanet pe Allahot, që du të me spjegu këtë din, edhe mës me mshevë të vërtetën. Se ka pas dherë. Kur kanë dëgju ha gjazit, nestrit, kur am ledhë me zlisin e ti, ju thotë, mirë për juve. A, thotë, si shikon bura, hegjbre. Thotë, pse? Të qybe thot një robi Basras thot më ka kesh e ka fol për mu qka së të cinikon gjendje njoni bilipi ju me thonë nalope ose me kundështu ose me mbrojt mu thot po ta kini me dije që vëllaj thot kum ju shërbry prej gjakot ti në përgota edhe urdhron me shkue urdhron policinë e ti me shkue marë Hasan al-Basriju me ekzekutu vjen Hasan al-Basriju kër e shete palati që është bogati ekzekutimi i ti i thot dishta fjali për shpërit busë të ti dhe futët mrena, jo tash me ufut mrena me kok ullën, edhe me ufut si frika cak, po me krenarin matë mëhalë të islamit hinë pëllat. Aziz, dhe më thonë njeri, ka pos krenarit islamit, alim, djetari madhë, hisë s'ka pos dërt për kitë punë. Kur futët këtë formë të Haxhaxhi, Haxhaxhi kur e shasën në Basrin, dhe thotë, ja, Basaid, hona, thotë, hajde këtu nga të meje. Hajde nga të meje, bila ata që ditën ata në mezdistu, që botash, e unë gjënvenin e vetë Hasan al-Basriun. Thët, ja e Besaid, thët, hunë gjukëtu nga të meje, edhe janë isë me pytë për qështje fetare, për meselet fesë. Në fund që ka i thët, thët, o, Besaid, thët, ti e, Said ul-Ulema, ti e zëtëria i ulemove në këtë venë, dhe e parfumu, si e parfum, dhe më thonë, qështje fetare për gjithë dhe rrasë Basriju, si kur më smekon Haxhaxhi aj, kur deli ashtë, aj roja, e për qëllë thëtë, o Besaid, thëtë, o Hasan al-Basri, o Sheikh, o Alim, thëtë la hile, thëtë, për të jadis për qëka të ka qëku me të morë, këtë ka dërgu për me të vra, thëtë, qëka bane doti, qëfar për shperitje bane që hinë e mrena, që ju ndryshoj gjendje ati i krejtë, që thëtë Hasan al-Basri, thëtë, wallahi, thëtë, e kom bane doti, e këllahu gjellë, o ala, kër e posh gjendjen që ka arme me këzëgotu, këmë ba doa, thëtë, o Allah, në dorën tane janë gjitha mirësit e mija. Gjitha mirësit që i ki, thëtë, janë dorë tane. Edhe kur kam unë shumë nevoj tjejtë cili mu më bënë zidhje, thëtë, mlefin e ti, nervozën e ti, ftohë edhe bënë shpëtim për mu, si kurse që e ke ba zjarën të ftoftë edhe shpëtim për Ibrahimin a.s. Edhe, kur o Imrena uftof Haxhaxhi, uftof se që i ka dhane Besaid, hadë hullu në vendem edhe e ka pyt për çështje fetare, e të kuptoj çfarë njëri i madh ka qenë Hasan al-Basri. Vlera do asnjë do të cekon domethënë në dobi. Gjithashtu thashë edhe më herët që ka pas domethënë probleme me pushtetar ndryshëm. Kur e ka marrë pushtetin Jezid ibn Abdul Meliku pas vdekjes së Omer ibn Abdul Azizit në Irak e ka vënë në pushtet një Umar ibn Hubeira al-Fazzari. Umar ibn Hubeira al-Fazzari ka qenë njëri devotshëm gjithashtu. Edhe e ka vënë pushtetar në Irak edhe në Khorasan edhe në parë, domethënë gjithë Persinë e asaj kohe dhe jep urdhra non stop. Saqë ky Omeri detyrohet me marr mbështetje prej ulemave.
dhe thir Hasan al-Basriun edhe Amir ibn Shurahbilin apo Shaabiun rahimahullah, për ulemave të mëdhenj. Thot shikoni, ky njeri thot, Jezidi po murdhron thot me urdhra, po më shkon shkresa që nuk janë të drejta. Edhe unë thot kom frikë që me marr vendime që nuk janë drejta për Allahun azza wa jall. Thot çfarë mendimi keni ju? Ky Shurahbili, Shaabiu, jap mendimin që vazhdoje, do më thonë, udhëhetsin, respektoje udhëhetsin, respektoje khalifen edhe ekzekutoje ato urdhra që t'i jep. Hasan al-Basri ka mendim tjetër. Hasan al-Basri thët, o ti Umar ibn Hubejra, thët, mëse qitë para Allahot Jezidin kur, po qitë Allahon para Jezidit, ki afriken Allahot për Jezidin mas pari, mëse men qaf njerin mi që urdhra të ti në ven, që s'jan me ven, ki e frikë Allahon, edhe qita Allahon para Jezidin, mëse qita Jezidin para Allahon, sepse nuk ban kjo, është haram, është ndalume, thot sepse Allahu Azza wa Jall të mbron për Jezidit, amo Jezidi s'ka mundësi me të mbrojt tek Allahu Azza wa Jall, Jezidi s'ka forës me të mbrojt para Allahot, ne e stran ditën e gjykimit, thot sepse kon frikë që Allahu Azza wa Jall dhe ta zbres na i melashe prej qilit, që nuk e kundështon në urdhën e Allahot, thot edhe të merë prej këti koltuku, e prej këti palatit gjanë edhe qënë të këvorë i ngusht, edhe aty thot s'ki me gjetë Jezidin, po ki me gjetë punt që e kanë këndështu Zotin e Jezidit. Thon, e tranon krejt me këto fjallë të mëdhaja që ja thot këti njeriu, thot edhe di e thot fat mirë o Umar ibn Hubejra që fësi i devot shumë me Allahun, edhe i shumë rrugën, e ndjek rrugën e ti, thot kam e të mjaftu Allahu për Jezidin në dynjë dhe në ahiret. Anë qëfë se ti, thot, e kundështon Allahun, duke i ba, dhe më thonë, gjuna ati dhe duke e ndjek urdhrat e Jezidit, dije, thot, se Allah Zogjel kam i tilon gjitha forcat me Jezidin. Edhe, thot, këtë regullin që është regullin dinin e Allah të Zogjel, thot, la ta'at e li makhlukin, ka ina man kane fi ma'sjeti l'khaliq, azze wa gjel. Nuk ka bindje ndaj krijesës. Kush do qoftë ai, duke i bo gjëna krijuesit. Në regull në feja është, nuk ka bindje, ndaj krijesës, kush do qoftë ai, pushtetar, jo pushtetar, njeri ma, njeri, duke i bo gjëna krijuesit. Ky njeri pasaj fillon me qajt, sa që i lagët mjekra e ti, dhe dalin prej mezhdisit. Kur mblidhet njerëzin në xhami, i vesin ta ulemotën, qka ju tha prisit, qka ju tha kryetari, qka ju tha khalifja e miri, Kjo Shurahbili, Amri më Shurahbili, Rahimahullah, Shaabiu, për i djetarë të dhajë, thëtë, o njerëz, dhe të satë kini mundësi, feja, Allahu Azza wa Jall të jetë numër një të kjo, ku do që tjeni? Sepse, Wallahi, thëtë, sëtë, thëtë, une, dashta që me atë fetva, me ato punët e mija, që i thash, me bo të knatë shumë, edhe më kanë i knatë shumë, emiri jo, Allahu Azza wa Jall, dërsa Hasan al-Basri, me fetva të ti, thot bani që me qeni knaqër Allahu Azza wa Jall, e jo e mire, jo prisi, edhe jo thot që kanë qenë të paditura për mua ato mesele. Thot edhe aji njeri, Umar ibn Hubejra thot, u ma nashkaloj mu totalisht edhe u mërë me Hasan al-Basri. Më thonë që ka dhe thot që, meroni me fejnë Allahu Azza wa Jall dhe qeni urdhërat e ti në vend, mos që bindni dhe më thonë njerëzve që datë, ju urdhërojnë për keq, edhe ju ndalojnë nga feja Allahu Azza wa Jall dhe jepin urdhërat që datë nuk lejohet zbatimi i tyne. Dhe Hasan al-Basriu ka triumfu, dhe më thonë. Ka qenë prej njerëzve që shumë probleme ka posë dështa edhe shumë herë është balafashu me pushtetarë të ndryshëm, mirë po gjithmonë ka qenë njeri krenar edhe gjithmonë ka dalë fitus në balafashime në ndryshme dhe në, dhe më thonë, në debatët që i ka posë me ta. Dërsa, gjithashtu të tregohen për hikmetin, urtësin e ti në fjalë, dhe vëqmerin e ti të madhe, sa që kalon, do më thonë, trashëgimit madhe në islam, sa që një prej trive, një prej pëtzve, e pytë për dynjan, dhe se Hasan al-Basriu për zhigje, thëtë, dynjaja është si kurse lingja dhe përendimi. Thëtë, njona afrohet, tjetra largohet. Ashtu është edhe kjo dynja. Afrohet, do më thonë, ke qenë i ri, ke qenë shumë i aftë, do më thonë, si kurse ajo lingja dilin, më vjen duke përendua edhe shkon, do më thonë. Shkon edhe nuk mbetit asë gjë prej saj, andaj thëtë, ki Afrikën Allahot Gjella wa Ala, thot me ta spjegu nëse qka është dynjaja dhe qka është qështja e saj, thot është si kurse e para e saj, thot është lodhje vështërsi, edhe fundi i saj, thot është
shkatërim dhe shkurjet e Allahu subhanahu wa ta'ala. Halali i saj thot ka llogari, haramin ta thot ka dënim. Edhe halali që e bën ki llogari për Allahut, ndërsa harami thot nëse bëhet në ta, ki thot dënim. Ai i cili ngaren pas pasionistët ka me qenë njëri që ka mos provu, edhe ai i cili është fukara në dynjë ka me qenë për njëzë ndoshta që ka me rokë mërzia. Gjithashtu pytet për vetën e ti edhe për halin e njerëzve, thot mirë për neve për vetën tonë. Vaj hali për vetën tonë, thot që ka në ka gjithë, thot e kena të hëllu shumë fejën tonë dhe e kena të ra shumë dynjanë. Thot shumë e kena të hëllu fejën, asë shumë është të hëllu feja, duke u marrë me gjërat ndryshme, duke i largu obligime, duke thonë hajtë se kjo më ba, hajtë se kjo sunet, hajtë se kjo, edhe e kena të ra shumë dynjanë tonë. Dhe më thonë, dynjaja ka zonë vendsh, gjurëm, kalon në vetën tonë, e kena spërvu akhlakin, moralin tonë, duke u marrë gjithashtu me zbukurimin e shpijave, me zbukurimin e gjanave, zbukurimin e koltuqeve, teshat e ndrume, e kështu me radhë, sa që thotë, do njëri prej neve ullit në shtëpinë e ti, dhe e din që është duke hangër malin e dikujt haram, është duke ngron malin që e ka grabit, është duke pi, dhe më thonë, malin që e ka grabit, është duke i hin hak punëtorit ti, hanë thotë më vëllësira ndryshme, pinë qajnë ndryshme, ujnë ndryshme, dhe më thonë, sa që i të ndryshme, sa që, kur vjen koha, thotë, fillan, dhe më thonë, kur fryjët për joshimit madhë, fillan edhe me lirue, dhe më thonë, edhe gogësim prej gojës e ti, sa që thotë, ju thotë thmive të vetë, bim diçka, të pi diçka, që të më liran, të ma tretë ushqimin, thotë mirë për ty, o ahmak, jetu e tretë fejnë tonë, jo ushqimin, jetu e tretë fejnë tonë, jo ushqimin, thotë ku është ai njeri që ka nevoj, ku jeti me atë njeri që ka nevoj për ty, ku jeti me atë njeri që është i uritur, ku jeti me jetimin i cili ka nevoj për ty, ku jeti me kojshiun cilin e ka obligim, do më thonë këshyrin e ti, ku jeti me urdhrat e Allah të zëvëgjel që të ka urdhru më usil mirë edhe me bo veprat mira, më thonë jo vetëm për veti. Gjithashtu thot, di jo njerës e ti vetëm një grumbull ditësh, ti nuk gja zë pos një grumbull ditësh, thot sa erë që të linë dili, thot ka linë një prej ditëve tua, sa erë që të përëndon e ka marë një pjesë tjetës tane, e ka marë një pjesë tjetës tane, thot, andaj ki frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Thon mos shpjegua jeta Hasan al-Basriut gjithsesi merr shumë kohë, mirë po kjo është si një hyrje, si një rezume për me ditë se çfarë njeri i madh ka qenë Hasan al-Basriut, sa që vdes, domethënë, në vitin 120 Hijri në Basra. Në ditën, domethënë, natën e xumës, i falet namazi i xhenazës pas namazit xumës dhe marrin pjesë në varrimin e tij krejt Basra. Sa që atë ditë në kushtirë zonë i kin disën në xhami, sepse s'ka pas kush me thirr. Dhe s'ka pas kush më falë. Krejt Basra kanë marë pjesë në vërimin e këti njëri ju të madhë. Më thonë, e vetë me atë ditë thë që historikisht është një që sështire zani në namazin e këndisë në gjamin kryesorët Basra s'ka qenë atë ditë kër ka vdekë El Hasan El Basri ju rahimahullah ta'ala radiallahu ta'ala anhu, i prej djetarëve të mdhaj, një prej njerëzë që kalan gjurë në historinë islame me fjalët e ti, me veprat e ti, me thënjët e ti të bukura që ne sot dhe më thonë ende shërbehemi me fjalët e ti dhe me dersët e ti. Prej dobive që nxjerrim nga ky ders vëllazë ndërshëm është fillimisht edukimi i fëmijët në ambient të duhur. Shikon Hasan al-Basri ku është eduku, shikon ku ka ne, ku ka qëndru. Me kone ka pasë mësus mas pari, ka pasë mësusat më të mëdhaj njerëzis, nanat e besimtarve, njerëzit më ditur, Ummu Seleme. Ummu Seleme, me diti për Ummu Seleme në kush ka qenë, dhe më thonë, se që edhe autori ka librat vetat veçanta jetën e sahabikeve, që neve mi spiku jetën e sahabikeve, dhe më thonë, ashburnesha kanë qenë se që vëllaj vështirë është marrë dhëtë me në ardhë neve. Ummu Seleme ka transmitu në primi 387 hadithe për pejgamberit a.s. Ka qenë gruja ma e meqme të arab. Ka qenë për i grave që ka di shkrim e lezim kohën e gjajlidit. Ka pos dijet, diapazon gjanë dijes shëriatin Allah të zëgjel dhe gjithë nana të besimtarve. Më thonë, këtu është eduku Hasan al-Basriu, në këtë mjedes, në këtë ambient është eduku. Andaj, mundoho që fëmiju tonë mja bo ambientin e mirë për edukim, ambientin e duhum për edukim, si do mas në kohën që jetojmë, shpesh në ka përsërit edhe ndersët e sahabëve, se si on eduku, kush i ka eduku, kush i ka mësu. Jo më qëllim për e përsërit i prapë si dobi, për shkak se ambientin cilin jetojmë është shumë i vështirë për fëmijë tonë, shumë i vështirë për veten tonë, për familjarët tonë.
Andaj duhet me ja bë një ambient duhur fëmijët tanë, prej tashtit mendoje, mënyrë që me edukun mënyrën më të mirë. Nuk është udhëzimi në dorën tonë as dorën tëm. Ti jep mundin tonë Allahu Azza wa Jalla është ai i cili udhëzon njerëz. Andaj prej dobive shumë e rëndësishme është edukimi i fëmijëve dhe bërja e ambientit që ai më edukon në mënyrën e duhur. Gjithashtu, njeriu duhet ta ketë prej dobive gjithashtu se njeriu duhet ta ketë një shembulltyr që ndjek ai. Duhet ta ketë një shembulltyr, sikurse që ka pas Hasan al-Basri. Pas pejgamberit Alayhis salam, kulefave ndaj shembulltyr të veçantë ka pas Aliu radhiyallahu ta'ala anhu. I ka pëlqy mënyra e falës, i ka pëlqy dija e tij, që ndryshmëria në fenë Allah të zëvëgjel, e falëmja e ti, edhe ka posë syrë ne ka liju në radiallat të ananë, dhe i ka marë cilësi prej aliju. Gjithë se cili për neve du të me pasë një shembulltyr të fort, pas për nga merit a.s. dhe kulefave, du të me pasë edhe një shembulltyr për i djetarëve të mdhaj, që ne ndjekim hapat e tyne, sepse ulemaja janë ata cilët jenë pasus të pejgamberve, dhe ata e trashigojnë dijen për pejgamberve të Allah, subhanu ve ta'ala. Andaj merë si shembulltyr një për i djetarëve të mdhaj, jo vetë një, po shumë tjerë, mirë po, ki kujdes, mos merë, do më thonë, gjithë shka thot aji, edhe gjithë ka që ndalon aji, sepse pas taj bjen ndesh me adjetë të pejgamberit të Arisatu Sram, sepse njëriju nga njëherë gabon. Nga njëriju, nuk ka mundësi që tjeti i pagabushum. Njëriju gabon, mirë po ne i marëm aty ku ata e qëllojnë, dhe aty ku nuk e qëllojnë, ne ju thojmë Allah ju falë, sepse janë njerës që Allah zëgjel edhe gabimet jam shkru se vape njerëzve të dhaj dhe djetarën. Gjithashtu, dobi shumë interesant dhe shumë do më thonë se është trimëria në davet. Kur ti je davetxhi në rrugën e Allahut, në moment që i thu vetit jam në sunet pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe e pasoj rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dije që kanë me të sprovu Allah azza wa jalla, dhe kimë qenë njëri që e rrokin sprova. Edhe duhet me qenë njëri që ju mbijeton sprovave. Ju mbijeton, do të thonë, sprovave ndryshme, edhe me qenë trim davet, jo me qenë tuc frikacak. Ne nuk e dojmë përballjen me armikun. Çka thon pejgamberi alayhisalatu wassalam? Mos kërkoni luftë, se lufta është nuk është e mirë. Mirë, po kur të ballavashoni, atëherë thbutu. Qëndroni, mos ikni. Dhe ne jemi davëzin rrugën e Allahut, thirrmi fenë e Allahut, jemi sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim që kam e pas prova. Kur të vinë sprovat, mos u kthem mbrapa, mos dështo, sepse pastaj kur gjë nuk është puna jote e jamë. Po bëni hutrim. Thuaj hakun atë ku duhet të më thon. Më thonë edhe mos u friksa askujt. Ka inën më në kandë, më kur dhe qoftë aji, folet vërtetën dhe folet hakun me urtësi, me më thonë bështetje, në Kur'an dhe në sunet, jo dhe më thonë me vrashtësi, jo dhe më thonë me sjellë përqarje, mirë po, folet me urtësi, dhe mos u popër atyre që friksohet, sepse Hasan al-Basri ju ka qenë për njerëzve, që ka friksu askujt, e ka thonë hakun dhe Allah Zogjel i ka ba rrug dalje. Dobija tjetër gjithashtu shumë rëndësi, era doas vllazën ndershëm. Shikoni Hasan al-Basriun, momentet më vështira i ka bë do Allah ta zogjel, Allah ju ka përgjigjë thirrjes. Ço do të thotë se ka qenë njëri që i pranoi doja. Për më qenë një prej njerëzve që të pranoi doja, duhet mi pas lidhjet e forta me Allah. Lidhjet e mshefta kur i ki, duhet mi pas të forta me Allah. Do të thonë që ti non stop i lutesh Allahut. E lutje Allahut kur je në qetësi dhe kur ke mundësi mi u lut, atëherë Allahu të përgjigjet kur ti ke nevojë më shumë. Hasan al-Basriu ka qenë njëri që i ka bo doa Allah të zëvëgjel shumë. E mshefta e ti ka qenë ma e forë qësa e fshfashta e ti. Kër i ka bo doa Allah të zëvëgjel, me njerë ju ka përgjish doa. A jem në prea tyri që i bom doa dhe Allah në përgjish doa? Jo. Atëre ka problem vetën tonë. Kem problem me msheftën tonë. Kem problem me nefsin tonë. Kem problem dhe më thonë me urdhra dhe ndalesat e Allahut. Andaj doaja ka vlerë të madhe vëllaj dashën. Bon doa për vetën tonë, për familjen tonë, për musliman përgjithsi, për një njeri që është në halë ndryshme, bon doa sepse doaja është arma më e fortë e besimtarit. Gjithashtu, dobija e fundit për këtë ders është se nuk ka bindje ndaj krijesës duke i bërë gjuna krijuesit. Kush do qoftë ai? Rregull prej rregullave të fesë, nuk ka bindje ndaj krijesës. Kush do qoftë ai? Bab, nan, pres, udhëhec, kush do qoftë ai? Edhe hoqën kuft. Nuk ka bindje ndaj tij nëse ka gjuna ndaj Allahut subhanahu wa taala, sepse siç e tha Hasan al-Basriu, Jezidin nuk mundesh me gjetë në varr. Edhe mos e qita Allahun para Jezidit, po qita Allahun pare në leje Jezidin të mramin, sepse Allah është ai cilin dimën, edhe ti mos ju bind askujt, sepse në vërë nuk e gjenë ato, por e gjenë veprën tonë që e këmë kundështu Allahun subhanahu wa ta'ala, e lusmi Allahun gjellë wa ala që të në bashkoj me Hasan al-Basriu në gjenetet e ti, e lusmi Allahun që të përfitoj me to
fragmente, mjaft do me thonë se për jetën tonë që jetojmë, duke lutë Allah që na falë neve dhe juve, sallallahu ala nabijin Muhammed wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin.